Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e disa prej fshatrave me potencial të madh bujqësor dhe turistik, ku ndau me ta vizionin për të hapur vend dhe pune duke lidhur bujqësinë dhe turizmin nëpërmjet agroturizmit. Teksa ka takuar banorët e Armathës, Shëmpjetrit dhe Rrotullës, Duma tha se e gjithë zona do të marrë vëmendjen që i takon për më shumë punësim duke subvencionuar prodhuesit. E fillojmë ke logjika tjetër që keni me shkollën publike, me çerdhen, me transportin, se këto janë detyrime, dhe sigurisht do ta mbarojmë tek vlera punës tuaj, tek vlera produktit bujqësor, tek mundësia për të shitur produkti bujqësor, tek mundësia për ta kthyr këtë zonë mrekullueshme në një zonë edhe turistike, në një agroturizëm. Atëherë do fillojmë të ndjejmë se si do rritet puna ditë për ditë, kur bujqësisht i japim vlerën e vet, pronës i japim vlerën e vet dhe po ashtu i japim dhe një dimension agroturizmi që e meriton kjo natyre mrekullueshme. Kandidatja djathtë Grida Duma shtoi gjithashtu se deri tani nuk është bërë mjaftueshëm për bujqësinë, por me të si krye bashkiake do të sigurohet rritja e prodhimit dhe shitja me çmim më të mirë.